dhe do iki pak të takoj pak Vera Grabocka në regji televizive. Qa do bënit ju po tiki unë tani? Qa do bën juve këtu? Do prezentoni emisioni vetë? Po, vetë! Shiko, po i lë njerë, ta bën njerë një provë, ti lë njerë kalamajta, lë njerë televizionin kombëtar klanë në drejtimin e këtyre dhe dirigenteve. Këtu juve, dëgjo, shiko, se po nuk nejët juve këtu, njerëzit ndrojnë në stacionit dhe s'duhet të ndrojnë dutrin të klani. Pra ndaj mbajnë të një gjithë njerëzit me argëtim, prezentoni, flisni, thoni, qa të doni, bëni rumuj këtu, do t'ju lëpë 5 minuta po. Dakor? Alkita, pra, të bëjmë show. Bëni show, knaqemi! Tani Alketa do iki dhe juve do bëni si dy Alketa të vogla dhe do ja kaloni Alketës do bëni komandë vetë, bëni që të doni, ika unë, atë në mirë, në dorë të Amarës dhe Marlis. Po, do vi, po fillon ju tani nga puna. Isa Alketa e bu shumë e bukur. Shvalendiri, tani prezentoni për publikun shqiptar. Në regu. Tashi. Hajde, të më ndi të qka, oke. Tashi neve do bëjmë një skuadra të re, edhe me amur. Jo, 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 jo. Skuadra të re, me gjitha to! Këta jo, pra shkita vesu. Hajde bashkë, hajde bashkë. Ok, hajde bashkë, hajde. Do t'a gjështë një tjetër e... Po kush ky gjelmë, nuk e di kush është ky gjelmë, ndihmo me mamën se nuk e di kush gjelësh ky.